Me antin telefonate, presidenti Turqis Recep Tayyip Erdogani ka shprehur shqetësimin kryeministrit Edi Rama për vijimin e aktivitetit të organizatës Fethullah Gülen. Ai kërkoi eliminimin e gülenizve nga institucionet fetare, arsimore dhe shëndetësore në Shqipëri. Ky është reagim i parë i Recep Tayyip Erdogan pas zgjedhjeve në komunitetin musliman shqiptar me rizgjedhjen e Bujar Spajut, përplasjet me të cilën vijojnë prej vitesh. Këto përplasje madje mbajnë peng edhe hapjen e xhamisë Namazjas. Drejtoria e komunikimit në Turqi ka zbardhur telefonatën e plot të shkurtër mes Erdogan dhe Ramës, ku në fokus ka qenë spastrimi i çdo elementi të fetos në Shqipëri. Duke nënvizuar rëndësinë më të madhe të pengimit të përpjekjeve të fetos për të fituar terren në Shqipëri, presidenti Erdogan shprehu besimin e tij se do të vazhdojnë përpjekjet që organizata e fetos brenda institucioneve arsimore, mjekësore dhe fetare në Shqipëri të përfundojë. Telefonatën Erdogan Rama e ka komentuar nga Korça ambasadori turk në Shqipëri, Tayyar Kagan Atay, i cili i konsideroi prioritet të Ankaras spastrimin e gülenizve nga Shqipëria dhe vendimtare pasi sipas tij elmojnë marrëdhëniet mes dy vendeve. Dün iki lider arasında Sayın Rama ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Për telefonatën duhet të pyesni kryeministrin Rama. Unë nuk mund të kthej dot një përgjigje se çfarë ka thënë Rama dje, por dua të theksoj dhe mund ta them këtë që pjesa e spastrimit të fetos nga Shqipëria nuk është vetëm çështje e Turqisë, ajo është çështje edhe e shtetit shqiptar. Pra ata janë të rrezikshëm. Ky spastrim nuk duhet bërë vetëm për Turqinë, duhet të bëhet për një të ardhmë më të sigurt edhe për vendin tuaj. Patjetër që do të marrim përfundime për këtë temë dhe zhvillime ka dhe dua të theksoj që organizata FETO është vendimtare për vazhdimin e partneritetit dhe zhvillimin e marrëdhënieve miqësore. Nuk do t'i lejojmë të elmojnë marrëdhënien mes dy shteteve. Unë si ambasadore kam një nga punë temia primare këtë çështje dhe dua ta theksoj sot edhe përpara jush edhe përpara ndërkombëtarëve. Kjo është një punë që ne do i shkojmë deri në fund. Kërkesat e Erdogan kanë qenë të herë pashershme për të larguar gülenistët nga Shqipëria. Qeveria Rama ka ndërmarrë disa hapa në këtë drejtim, si mbyllja e disa medreseve apo kolegjit arsimor Mehmet Akif në Tiranë në vitin 2022, me pretekstin se kanë kryer shkelje ligjore. Në përplasjen mes Erdogan dhe komunitetit musliman shqiptar është përfshirë edhe kryeministri Edi Rama, i cili prej vitesh nuk shkon më në këtë institucion as për urime, kurse e vetmja pikë kontakti është ftesa ndaj kryetarit Bujar Spahiu për iftaret e përvitshme për Bajram. Po ashtu, xhamia e Namazjas, e cila nga ana infrastrukturore ka përfunduar punimet, nuk po hapet. E rrethuar me tela, por e kyçur dhe me një tabelë për të justifikuar vazhdimin e punimeve, kjo xhamie e ndërtuar me fondet e qeverisë turke dhe që pritet të jetë më e madhja në Ballkan, nuk po hap dyert në pritje të dritës jeshile që po pengohet nga të dyja palët. Habi shfaqin edhe turistët në Tiranë, të cilët shohin xhamin e përfunduar, por pamundur do ta vizitojnë. Një tjetër kërkesë e Turqisë është edhe ekstradimi i gülenizve nga Shqipëria, por Tirana zyrtare në këtë pikë ka bërë rezistencë. Në rastet e pakta të ekstradimit, është ai mësuesit Harun Çelik në 2019-ën. Në këmbim, Turqia ndër vite ka konsoliduar marrëdhëniet me Shqipërinë, duke ofruar ndihmë gjatë tërmetit të 2019-s, pandemisë së Covid, apo edhe ushtarake si dronet bajraktar që kanë bërritur në vendin tonë, të cilët kanë folur edhe për bashkëpunim tregtar ekonomik dhe industrinë e mbrojtjes. Telefonata Rama Erdogan trajtoi edhe marrëdhëniet Turqi-Shqipëri, çështjet rajonale dhe globale, duke theksuar nivelin e avancuar të marrëdhënieve dypalëshe. Presidenti Erdogan vuri në dukje se kontaktet tregtare ekonomike dhe ushtarake dhe bashkëpunimin industrinë e mbrojtjes do të forcohen më tej me hapa të rinj që do të ndërmerren.